Një gotë rozë. Të pim një gotë rozë. Një gotë rozë. Një gotë rozë. Dy gotë rozë. Një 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 gotë rozë. Me një gotë rozë. Me një gotë rozë. Me Roza Merati. Përshëndetje miq, mirë se erdhët dhe sot me mua në një gotë rozë. Sot do të flasim për bukurinë shqiptare. Brezat janë të ndryshëm dhe jeta ndryshon bashkë me ta. Jetojmë në kohë të ndryshme dhe sigurisht se cili nga ne ka kujtimet e tij që i mbushin jetën dhe që përkojnë me etapat e jetës së tij. Ka kujtime të trishta, por ama ka dhe kujtime të bukura, të cilat i risjellim me nostalgji. Çdo brez dhe çdo kohë ka patur figurat e tij. Çdo brez ka patur vajza dhe gra të bukura që kanë hijeshuar rrugët e qyteteve ku ato kalonin. Të qëna shpesh në qendër të vëmendjes për stilin e personalizuar dhe shpesh guximin për të treguar atë që janë dhe din të bëjnë. Para viteve 90, shëtitoret ishin kthyer në pasarela, ku vajzat me shumë stil merrnin vëmendjen e gjithkujt. Për të folur për këto vajza, që janë ende dhe sot shumë të bukura, dhe sigurisht për vajzat e sotshme që sigurisht janë dhe ato shumë të bukura, do të ndjekim një material dhe do të rikthehemi më njëherë në një gotë rozë për t'ju prezantuar me panelin e të ftuarve. Ato kanë qënë të forta, të afta, të talentuara, por në të njëjtën kohë edhe shumë të bukura. Disa nga femrat më të bukura të ekranit dhe shoqërisë shqiptare ndër 100 vite. Mbretëresha Geraldine, mbretëresha e vetme e Shqipërisë, bashkëshortja e mbretit Ahmet Zogu I parë, ishte një zonjë shumë e bukur dhe elegante. Hungarezja e bukur mbeti një grua sharmante deri në ditët e fundit të jetës. Sara Bloshmi, femra padyshim më e bukur e Shqipërisë. Tete emancipuar dhe muze poetëve dhe skulptorëve. Ajo shfaqej shpesh në pritjet e pallatit mbretëror. Thuhet se ajo vallëzonte më shpesh se gratë të tjera me mbretin Zog, por nuk dihet nëse ka pasur ndonjë lidhje ndërmjet tyre. Musin Kokalari, shkrimtarja e parë femër shqiptare. Nuk ishte vetëm një grua e fortë dhe dezidente e regjimit komunist, por në të njëjtën kohë edhe shumë e bukur. Kokalari ishte një rrezatim virtytesh e vlerash kulturore të dobishme për vendin. Margherita Xhepa, aktoreja mbi 150 roleve në teatr dhe 32 në kinematografi. Do të spikaste jo vetëm për talentin e rrallë, por edhe pamjen e saj të jashtme. Lushnjarja e bukur Margherita Xhepa mbante titullin artiste e kombit dhe nderi I kombit. Edi Luarasi, aktorja e skenës dhe filmit, prezantuese e festivalit të 11 në Radio Televizionin Shqiptar, rroba çepse me kategori të 7, ku përpos këtyre virtyteve, është vlerësuar edhe për bukurinë e saj të jashtme. Aktorja Edi Luarasi ka interpretuar mbi 70 role në skenë. Raimonda Bulku, në vitet 80, kinematografisë shqiptare të rishtohej një aktore shumë e bukur, dhe ajo ishte Raimonda Bulku. Liliana Kondakçi, jo vetëm një këngëtare e suksesshme ku numëron shumë çmime të para në karrierën e saj artistike, por në të njëjtën kohë edhe një nga femrat më të bukura të festivaleve në vitet 60-70 në Shqipëri. Parashevisi Maku, nëse në Shqipërinë e viteve 80 do ekzistonte YouTube-i, ajo do të ishte këngëtarja më e klikuar. Përpos çmimeve të para në këngët e saj në festivale, që janë konsideruar hite të padiskutueshme, ajo ka ngelur edhe për bukurinë e saj në memorien e gjithë shqiptarëve. Eli Fara. Nëse i hedh një sy artikujve të gazetave, Eli Fara konsiderohet si gruaja që ka bërë një pakt të përjetshëm me rinin. Këngëtarja e serenatave korçare vazhdon të jetë një nga femrat më të bukura dhe komentuara të showbizit shqiptar. Valbona Selimllari, shpallur misi I parë shqiptar
por publiku e ka cilësuar gjithnjë misi më i bukur i gjitha kohrave. Ajo është nën e tre fëmijëve dhe duket si kur vitet për të kanë stopuar. Jemi rikthyer pasi materiale në një gotë roze dhe studio më zbukuruar nga dy gra dhe dy vajza, sigurisht edhe një burr në studion time, i cili merr gjithë sharmin e ditës së sotme. Faleminderit, mirë se erdhët të gjithëve, do t'ju prezantoj me panelin e të ftuarve. Dita Babi ish kërcimtare e ansamblit Migjeni, Dita mirë se erdhe në një gotë roze. Është kënaqësi, ndërkohë do t'kaloj me Julieta Dine, në estetiste. Faleminderit Julieta, mirë se erdhe në një gotë roze. Po sa e bukur. Shumë të bukura. Ndërkohë jemi me fotografin Roland Tash. Roland, si ndihesh? Si më dis? Këtu? Vesh ka mes djamit, ë? Pikërisht. Po gjithë jetën kështu ke qenë, ë? E, kështu kam qenë. Fjalë më akuzojnë për këtë. Si ta akuzojnë? Çfarë të thonë? Sepse je më shumë me femrat ton. Edhe po pse merresh me femrat ti? Po sepse ma kërkonte puna. Ashtu. Justifikimi, gjë e pak. Do ta kuptojmë pak më vonë pse Roland t'ia kërkonte puna të merrej me femra. Ndërkohë jemi me dy bukuri të kohëve të sotme, Jesi Muka. Jesi, faleminderit, mirë se erdhe. Është kënaqësi edhe për mua, dhe Georgina modele. Të dyja janë modele. Faleminderit, është për herë të parë që ju jeni në një gotë roze. Shpresoj mos jetë hera juaj e fundit. Bukuria, do të flasim sot për bukurinë e viteve 80. Bukuria uje sa pundita. Se në ato kohë nuk ishit as make-up. Absolutisht asgjë. Asgjë. Mjaftonte pak stil, edhe mirë dallove nga të tjerat. Edhe stil që po thuaj se ishin deri diku të gjitha njësoj. Po bukuria ishte tjetër gjë, pastaj dikush ishte shumë më e bukur, dikush pak më e bukur, po që e përgjithshme ka qenë originaliteti. Dita, ti ke qenë nga ato vajza që për shkak të profesionit, duke qenë kërcimtare, ishe gjithmonë në qendër të vëmendjes. Shumë. Si i kujton ato vite? I kujtoj me shumë nostalgji, po dhe ka momente që dhe mërziteshim. Pse? Sepse ishim, është kjo që that, dhe ti, që the dhe ti, Rozi, ishim me qëndër të vëmëndjes. Ndoshta floku, ka vënë vathë të mdhaja. Ti ke qënë bjonde gjithmonë, ha? Gjithmonë bjonde. Ndërko ke patur atë stilin që tani goca dolin në moda, e stili ujk që i thoni ju, a i stili që tashmë ka dalë në moda, e mbaja atë stilin. Që ajo doli nga që shihnim atë festivalin e Europian. Edhe kë imitoj e ti? Tashis më kujtojnë emrat në ato vite, po që Jugoslavët paka shumë. Jugoslavët, Kamrat Jugoslavët, bile ka qënë Leba Brena. Ja ku je këtu? Dhe... Ja të të shojmë këtu? Dhe gjithmonë më thoshin Leba. Dhe me thonë, ka qënë Leba Brena në atë kohë, o, Gjuli? Bjonde, ato loj prerje flokësh. Ku inspiroheshit ju, Gjulieta? Po ja, për shumë ne kishim Marcelën. Po. Kush Marcela? Ja themi mbi emrin. Marcela Bela, po. Marcela Bela. Ka qenë vajzë shumë e bukur, edhe paka shumë flokët unë i kisha si ajo, dhe po thuaj se isha dhe këshu. Ta imitoje pa. Dhe këshu, po thuaj se isha në qikë si ajo. Por që në përgjithsi, neve nuk është se kishim në i gjë, asë për të veshur, asë për të lyër, asë për... Me nga i qikë laps, me nga i gjë, shkërqenim këshu. Ja ku je këtu dhe vërtet që i ngjan Marcelës shumë. Ti e vogël e mbajnë mënë Marcelën? Ti e vogël e mbajnë mënë Marcelën? Unë e mbajnë mënë Marcelën sepse në shtëpinë time është digjuar vetëm italisht, muzikë italiane, kështu që unë rrita me atë kulturë dhe normalisht vazhdova dhe kur fillova të kuptoj pak më shumë. Dhe sigurisht, jo, përveç fakti se ishte një grua shumë e bukur, po këndonte dhe shumë bukur. Kështu që mundem mos ta mbaj mend Marcela Belën. Shumë mirë. Roma që familje këngëtare, artistësh. Dita, kishte kështu ngasmime në atë kohë? Ka pas shumë. Unë nuk e di tani me këto me brezin e ri se si mund të jenë ngacmimet, po që kishte shumë, flisin shumë në rrugë, ose ti mundohesh e të evitoje sepse rinin në grumbuj meshkut. Në bulevard, në bulevard, po. Jo thjesht edhe ke bulevardi ku bëj që bëj xhiro e famshme, po që edhe ne për pika ke Pallati Kulturës, ku do rinin në grumbuj meshkujsh. Dhe hidhnin gjithmonë ato fjalët që ishin... Pajësor, ëh? Pajësor, dhe me thë nuk është ishin... Pajësor. E digjoni, vajza, ju do ishit martuar me njërën që rinë në bulevard. Pse? Sot në ditë dhe sot në ishme në këta rrugatës. Pse ato që rinë në bulevard që e rrugatës, jo? Ja, da një varët për të shku në bulevard, për shëtë ditje për nga Instagram, në redës sociale që... Janë më të bujshme. Do të dashuroheshe me dikë për shumë që rinë në bulevard i bje kitarës? Nuk besoj të dojnë një, ja. Pse? Se
Se di. Duket pak e kemi pak si tip kompleksi këtë pjesën. Ko në uzin, për shumë, të punoni bashkë në uzin. A? Për shumë, ti më të tirje, lesh? Dhe a i të... Nuk kemi... Uzin quat, a? Ta krif të leshin. Uzin e kujtë është kjo? Uzin e ember, uzin e partizani, uzin e traktoreve. Lesh punusja. Lesh nuk ka pasur të uzin e ember. Qërë lesh punusja. Në lesh punusja, për shumë. Ti do punoje në një lesh punusja, edhe të tiri e lesh. Nuk e përndohë. A i ta krizë. Nuk e përndohë. Edhe ndoshta, po. Ta një në këto ko. A jo. Instagram i mbetet të cilja. Gjitha i profesion. Profesion. Po. Idejnë për vajzët. A, si, si me ndohë. Po, jo, ka diferencë të madhe. Ky brezi, këtyre, në fjallë me brezin tonë, janë, ja ti e thua, këtëm një leshpunuse, kjo ase disë si mund tjetë, në fjallë një leshpunuse, ose. Po, pra. Kështu që neve jemi komplet, i qik, mirëna ke vendosur ti. Trek në dhe, dy në dhe. Roland, para se darim të profesionë ëtë, ti si gjuaje në kohën të ndë? Ne, pjesa e gjuaj tjesë të ashtë, nuk është se, diferenca e madhe ishte për shumë se kur gjuanim ne kishim emocion. Asa bukur e the, gjuanit me emocion. Me emocion, në tonë drejten, në drejtë është e këmba, ta, sa mate gjuni, sepse... Kështu ishte, nuk ishte. Po, pa tjetër, duhet bëje qikë, gjiro, jo kështu, tak fak, duhet të didje palatit tisa herë, në mos i par, në mos dy par, li par këpucë, pa tjetër, e kështu që jo e shikoj, jo më paj, jas më paj, jo diku në gjiro, jo, në tamam, edhe këto, jo ku e blem bukën, jo kështu, duhet të t'i gjëmoj gjës, jo kështu. Ku e blem bukën, a? Po, pa tjetër, bukën edhe. Kër ke lindur ti, ka qënë zotin me 5 diqë. Po, ka qënë me pushinë. Gjulira, më banë, ndoj një kompliment më në qëpar të thonin ty. Ke lindur për dit djele. Këto e bëndi stodë, së kompliment. Po, patuta kishtë e plot, a këdim të asaj periudën. Më thua disa, Landi. Po, kishtë, këtion... Ti ko ke përdorë më shumë. Jo, nuk dalohë... Ti ke pasatë të bukës. Jo, dalohë shumë. Kër e blem bukën. Gocë sa e ke orën, kopë për shumë, atë gocë a përgjigjët, është e kam lëndë si për pjanës për shumë, kështë gjërë, ka pas pjanë, e kështë e kështë që ta këtheni batutën me jërë për shumë. Ose ty të shqenë me mjaltë me arra, se s'ka mundësi. A, pa, si gjuaj në kohët e sot me, Bajza? Sot gjajnë mënyrë qëdiqme, ma dhe neve nga duke në pak të qëdiqme shumë, edhe nuk i flasë kërna thonë këto shprejt e vogla. Po qëfar shprejt është për shëmbull? Mos punon më mami pas të qjeres që e ka që e ëmbër. Êshtë në qimë moderne kjo, ju e apo aty si nga svime. Dhe nguzoj më shumë në Instagram, në rrëzë sociale, se sa në rrëzë. Instagram, se live. Sepse live, nga smen vetëm ato kategori që si të thash nuk e varë. A, do me thënë, e kuptove qëfar të Lande? Kur në angazmojnë live, se avarim atyre live. Është e avarim atyre live. Êshtë edhe këto nga cëmojnë. Gocat, a? Edhe këto mund të propozojnë të ashtë. Në të periullu në veshë e këto. Kanë ndryshuar kohë. Kanë ndryshuar shumë. Të një jam bërë vajzat më nga cëmojnë, se se dhja. Për shumë, si nga cëmojnë një vajzë e moshës tuaj? Me shikim, në i gjithë tjetër? Po, ndështë ka vajzët që këtë zonjë dhe flasim, ka shumë. Në përshë me tip, përshë me tip. Për shumë, si mund të flasë? Êshtë i shkuash një mesaj, apo të qfar? Ja, këshumë mes shokëve, mes shokë që i gjenemi në Instagramit. Në Instagramë? I qënë follow, pa. I qënë follow? Pa. Po, pas ta, i shkruani? Po, pak te u varet, shkruani. Dë gjodani, tu ka në Instagram? Pak vajza e bëjnë këtë gjë. Pak vajza e bëjnë. Juve në kohën tuaj, si i thonit djalit që më pëlqenë, kur aji nuk ja u kishtë shprehur akoma? Tani, ne aji që na pëlqehu u martuam. Kjo është diferenca. Ose kur nuk donim, i thoshim jemi të zënë. Ja me zënë. Kjo ka qënë po. Këta e thonin edhe kotë. Kotë, dhe me tonë ishte për të largguar, dhe me tonë për të... Duhet i gjëmojë disa erë, me fjallë që të the, erë në partë është një me zënë, erë në dytë, jo kësu, për ashtu, pastaj, dërsa, e shikon të e bluon të e mirë, më përqenë, më përqenë, dhe... Ashtu, o? Së më përflasë në e mërë të bajtë. Me herën e sa të pranoj bashkëshortja, Roland? Mirë, unë kam shfrytzu dhe profesionit. E kam fotografuar, atë e këshu që... Dhe u dashurua me ty, dhe më thënë ishte dashuri me shikim të parë? Jo, me shikim të parë. Me të gjutim po? Dal nga dalë, dal nga dalë. Gjuli, si vishështë në atë ko?
ku i gjenit robat? Po ja kshu, me të sajuara, do më thonë, qepnim më shumë. Se jo se kishte për të blerë, më shumë të blenim copa, qepnim, jo, funde, fustane, bluza. Po kishte kataloge? Kishim në një kshu. Jo, me pa katalog, mëse, atërës kishte dhe katalog. Po si shkonit, për shumë, të kroba qepsja? I thoni, di gjo, kam parë këtë këngëtaren, po, dhe ja të regonit ju. Po, kam parë këtë këngëtaren dhe ka të loj fundi, e donim nga njerë me pala, së donim moda atëhere me ca pala, me të gjatë, të qarë. Pala korenti. Pala korenti. Pasta e donim të qarë nga mbrapa, na i bëj këshu, se dhe ajo me amondje, se me gjitha të kanë qënë edhe roba qepsit njëra. Del moda njerë me këmish me kuadrata që duhej. Dhe doli ishte e copa që përdore për dyshek. Po. Edhe unë bajmonë të ke roba qepsja. Jo, s'kisht e shkëllqim. Shte si lino e trash. Edhe bëra këmish me kuadrata. Po. Si tip karnavace. Po ndërkohë jo ishte cop dysheku. Ishte cop dysheku, a? Po, pikërisht, edhe për gjinse, shfrytëzoheshin shumë, ishin ca thas, që vinë në për kombinata, nuk e di se ku, edhe shfrytëzoheshin, bëheshin gjinse. Thasi i gjinsit, me këtë, këta ishin në pantalona. Përdore për gjins. Po, këto kam pasur edhe, këto edhe ne kam pasur. Kishte vajza që kishin në atë kohë blu gjinse dhe qëfar ndodhë të dita? Nuk ka pas. Më kujtojt në 84-ën, shkojmë në një turne në Itali, dhe ajo knajsia për të marrë një pantalona blu gjins. I mblej dhe mi po kisha frikë në doganës, kur këtheheshim, u detyrova i vesha për mos të hapur problem në doganë. A i veshët, po veshët e qka si për gjinset? Jo, jo vetëm thjesht gjinset, po nuk mi panë. A, nuk i anë. Edhe ndërkohë kalova në kufi. Ndërkohë ti dhe një histori tjetër të një ullëthimi që ke bërë me asamblin, kisha marrë një bluzë me stampë, edhe e veshe mbrapsh për ta kaluar, si ishte kjo historia? Dijoni sa interesante, që përka nishu vajzat e bukura në atë kohë? Bluza dhe është tjetra me një disku të Michael Jacksonit, me i dhurua ndiku, edhe e dija që zoma lini në kufi, diskun, dhe vetëm i them në kufi, i them të lutem, të paktën, më lërë vetëm foton, diskun mere. Kështu që më lanë foton, po, të Michaelit. Gjuli, kjo ka qënë kohë atëherë. Po e bukur? E bukur për ju? Po për ne duke e bukur. Sepse gjithë një nuk doja atë që... Nuk kisha atë që doja. Qartë? Kjo ishte... Nuk ishte të lira, të tonere. Po asë për të lyre nuk ishim. Një daps e ndanim në 3-4 pjesë, 3-4 goca, e menim që lyeshim nga një qikësyt, se vetëm për sytë të gjithë tjetër zbëj fjallë. Do flasim për to. Roland, do dalim pak të profesionit jëtë. Ti e marrë gjithë jetën tënde me të bukurën, me fotografin, ke fotografuar gra të sukseshme dhe jo vetëm. Ndërkohë, ke hapur një ekspozit të cilën do dona ta komentonim edhe për të leshikuesi që në ndjekin. Nëse regjia e ka gati, do të shojmë të pasë Roland për komentuar fotot e ekspozitës që ju keni realizuar. Më fëll pak për ekspozitën të uaj. Po, atërë, unë punoj në një revist që më kërkoheshe e bukura. Revista që e të revista Ylli. Dhe mi disë gjërave të tjera, veprimtarive shëqërore të themi bujqësisë, industrisë, kërkoheshin njëkosisht edhe bukuria femërore ose vajzat e sukseshme me shëmbuj për shumë, tipi Inva Mule, sa po kishte dalë në skenë, në mbas shkollës e sukseshme, shkoj e fotografoj, ose natyre e... Anisa Markajan, dhe revista mi kërkonte dhe shumë të tjera. Dhe prandaj më kanë ngelur kjo pjesa e vajzave. Dalojmë pak, kur është realizuar kjo foto e Uedës? Kjo Uedës është realizuar në Paris. Si, ju ishët atje për punë? Jo, unë ishët atje në vizja shpesh, unë se bëra dhe një bursht në Paris, edhe shkoja gjithmonë. Parisin e kisha dhe këshu si ispirin. Jemi në vitin 98? Tu besoj jemi po në ato vitin. Fjalla, ajo ishte vendosur atje dhe... Kemi bërë shumë fotografi me Uedën, një feshim që tu. Qëfar kujtimi bukur me këta artiste? Jo, Ueda ishte shumë, me atë të qeshën karakteristike, plus e dhe me atë të shoqin vindën a pristën e aeroportit, shumë misore, shumë vajzë e këndshme. Fatkesisht, para pakoshë, Ueda është ndarë nga jeta duke lënë pas djalin e saj, por gjithmonë ne e kujtojmë miqtë e saj, e kujtojmë me nostalgjitë madhe, për atë qëfar i dha televizionit, po dhe miqve. Shumë e qeshër dhe shumë pozitive ishte. Ndërkohë do të kalojmë një foto tjetër. Roland, i nisë gjonin. Edhe i nisin,
Shiko, unë në atë periud me fjallë jam marrë me këta, sidomos fillim viteve 90, kur me misin e partë, të dytë, të tretë, hapa dhe një ekspozit, dhe kisha një karakteristikë që i merja këto vajzat e miseve dhe i qoja në një kombinat tekstile, që është një ndërtese e vjetër, dhe aty kemi bërë her pasere fotografi. Ke qënë me vizion që atë herë, dhe më po, sepse mi kërkonte, në basë revistës, mi kërkonin edhe revistat, të? Mi kërkonte edhe punonim ke gazeta Alianca Demokratike, Blendi Fevziu i kërkonte këto, se kishte një faqe të madhe atje, i kërkonin her pasera dhe pjeri i gatshëm për t'i fotografuar këto bukurinë. Një pyetje, asgjë nuk është e prekur në Photoshop? E, jo, shiko, neve profesionisteve na, nuk, në, e kemi të ndaluar edhe moralisht që të prekim fotografinë në Photoshop. Dhe aq më shumë këto vajza, si dhe këto vajzat për para që kemi, nuk ka nevojë për Photoshop. Po hajde thua e këtyra. Jo, që të përsh Photoshopit këtyra vetëm. Mm. Por ne kemi, si që të thash, për shumë një prekje aq të lehtë, aq sa nuk është lejuar me fjalë. Moralisht, ti prekësh në Photoshop, se nuk quhet fotografi. Aparati është aparat me film? Aparati është me film, pa tjetër. Me film, përgjithsisht ju punoni në aparat në film? Në aparat në film. Po tani, ditët e sotme, vazhdojnë në aparat në film? Jo, për arsye të lehtësisë, na ka dhënë digitali, por në aparatet digital, po filmi kishte bukurinë e vet, edhe po të shikosh në fjalë, dhe aparatet, sa thonë e jere për shumë që vëndi varfër, por industria e fotografisë ose aparatet ishin cilësore, kishim aparatet cilësore, dhe këshu që kanë dalë dhe fotografi të njëra. Vajza, e njini kush është në foto? Alketa? Jo. Kush? Jo, nuk se. Kush? Nuk se Alketa. Alketa kush? Vejsio. Vejsio? Kush është në foto? Me një mikrofon ndarë. Që këndon? Që këndon? Që këndon? Edhe nuk është këtu? Ima më këndon? Hajde dhe një herë tjetër. Më ndohë dhe një herë tentativë të tjetër. Kush është në foto? Nga sytë, po më duke si Alketa Vejsio, po që nuk... Diferencë madhe. E ndryshojmë, nuk është Alketa Vejsiu, nuk është Iva Mula, kush është? Hajde edhe një version tjetër. Diferencë shumë e madhe, ka ndryshuar shumë. Jo, nuk gjendet më në Shqipëri, nuk është. Nuk ka ikur në Amerikë. Po thua një herë, që mund të. Nuk kam tentativë tjetër se. Hajde. Ja thoja brezit ta gjej më herë. Është një këngëtare, atëherë t'ju jap një informacion. Është një nga këngëtarët më të famshme shqiptare. Do me thënë, mendoj që brezi, nuk ma mërmënda, i mamasë, po, e ka patur rridhur. Pa tjetër, pa. A s'tem dhe brezi gjyshes, e? Gjyshe apo se, po? Ja, dhe që lash nuk është kjo. Me që nuk egziston më, atëherë, në trejë. Deri sa vajzat të mendojnë se kush është në foto, dhe të kuptojnë se kush ka qenë parashevisi i magu për ne shqiptarët, do t'kalojmë publicitet. Jemi rikthyer në një gotë roze, për vajzat jemi në sfond me Inva Mulën, për mua dhe Zonja dhe Rolandin, jemi me të madhen parashevisi Maku, një fotografi realizuar nga Rolandin në amfiteatrin po, e Elishenit. Organizoheshin pikërisht në vitet 88-89, organizoheshin tek amfiteatri disa, nuk e di, koncerte pranverore të themi, kështu dhe aty është fotografuar. Dhe aty është vetëm një foto e parashkës që keni? Jo, kam disa edhe nëpër festivale kur ka fituar çmime, kështu se. Lanti thesarje me këto jo, foto të. Jo, me foto dhe jo vetëm të vajzave. Po një ditë do të ftojmë dhe për djemt. Po nga që te kam punuar me vajzat. Ja, kam punuar me vajzat. Ngjarjet e 90-91-shit. Më ndihmore gjëja me një artiste tjetër shumë të madhe shqiptare e cila ka bërë emër në botë edhe në Europë. Po. Ermonela ja. Po, Ermonela. Kjo është. Mirë që nuk i pyeta. Po këtë besoj se e njohin se kjo është më erë. Është më erë. Çfarë ka kënduar Ermonela? Ja këngë të sadit. Jo, se tani që ta heqi pak të barrën e fajit. Para shëvitë si makut e dinim një këngë, e të bëha lumëturim, po të jeshtë nuk më vinte me fytyrën. Hajde ma këndoj, ma këndoj, ta vërtetoj nëse e dija, po jo. Hajde një, dy, tre. Po pritë një vargjë gjitha ma. Ha, një mojë që këtë, një mojë. Asha, e dua lumëturim, që ta jetojmë, që ka e tilë, se nuk e marrë një vargjë të ashtë. Që e ka kënduar këtë? Para shëvitë si makut.
Sa ta kuptojnë vajzat që këndojnë këngën e Aleksandër Gjokës, ne do të vazhdojmë me këngën e Parashevis i Makut. E me vërtetë të Gjokës është Tani të mbeti vetëm të më thua që aventurat e Tom Sawyerit i ka shkruar drejt Roa Golli. Vetëm kjo. Po e the dhe këtë, pastaj e ke mbyllur universitetin për këtë vit. Dita, do këthemi pak të këto kujtimet e kohës tuaj, mbaj mend se unë të kam njohur me vite, mbaj mend që në vënd të vëdhve përdorje ato kapset rathët e perdeve. Së të më dilin për para, vetëm bolt ishin me ngjyra. I kisha boqeli, të zeza, portokal, dhe kudo që shkoja vizit, shifja, mishte bërë fiksim, shifja rathët e perdeve. E të shë do mja për shdy, i merni një hishni, po duhet i qaja në mes me thikë, edhe i vendosja, kishte raste që më dhim të veshi në mënyrë të arzakonshme dhe nuk i hiqja. Dersa i hapja fort që t'i kisha pak më të lira. Po flokët, me qfar i zbardhje ka shumë? Në ato vite ka qënë oksigjene. Oksigjene një hidhnim edhe pak uj, edhe, në më të nishte një gjëfare e thjeshtë edhe në farmaci e mërnim, nuk është se kishe bojrat, pak të unë jo njerë s'kam përdorë bojrat. Gjulli, këto bijut, më faldita, Gjulli, këto bijut, si i realizoje, ku i gjeje? Merja nga ato kauçuku, ka pas kjo zina Tirana, të syzeve, edhe gjenim në i me miqësi, merjnim në i nga ato kauçuku të rumbullakët, edhe mbushnim gjithë dorën me kauçuku që e, to ishin bijuterit tona. I përdonim për varë, për shumë bëzylykë. Këto kishim. Vajza... Farfërisë dhe të iskajshme, prap rinia dhe e gjej mënyrën, ashtu si qishim të varfër, por e gjej mënyrën për të mirë mbajtur, për të mbajtur, dhe kjo është e bukëra, sepse edhe kure sa jonë diçka prap. I mera të kënajsin. Si ku mba e shi mirë, nuk na duke i sikur... Me syrin tonë, duke shimë mirë. Tani, vajza, e kuptoni që ne po flasim këtu për vitet që nuk ishte Instagram, ku s'kishte filtra, kur nuk ishte operacione plastike. Ndryshe nga ajo që ndodhë me brezin tuaj sot. A ka sot vajza uj dhe sapun? Ka ndryshuar shumë ka. Vajzat që përdojnë vetëm uj dhe sapun a shumë tralla. Edhe përgjithisht vajzat në kone sot me kanë krijuar që kanë një personalitet me shumë komplekse me vetën. Edhe janë gjithmonë që t'i shtëm një filter, t'i shtëm një tjetër, edhe për diqëmëri shumë make-up përgjithisht. Unë nuk preferoj që për diqëmërin të ambush me make-up shumë, të lyhem, po që në rast e tralla, në rast e festa, shpo. Po që edhe Instagrami ku bëm dhe një foto, kërkoni të qik make-up. Ju, jeni të vetëdijshme për bukurin tuaj? Do kishe bërë ndërhyrje në portretin tëndë? Me këtë bukuri që ti ke, dhe këtë ta them pa filtra fare. Shumë falenderit. Unë mendoj që, së mos në kohët e sot, shme gjdo vajzë të pak të një ndërhyrje e do të vetja. Pse do? Unë nuk dëshiroj të bëjt, dhe me thënë, nështë edhe pjesa e frikës, po mendoj që komplekset e moshës, ose të rinisë, kur shumë shumë vajzë a që janë, kam përdorur filtra, kur shumë shumë vajzë a që kam bërë, operacione plastike, themi, po si kur ta kishim buzët si kjo, si dhe ishte. Që dhe pse i kemi të plota, dhe me thënë shumë vajza mendojnë përshme pak contouring, pak, dhe me thënë, doan të arim perfekcionin që nuk eksiston, të bukuria naturalit. Dërko shojmë një foto të ndën, të Jessit, është e prekur si foto, ke punuar në Photoshop këtu? Foto është me fotograf, po... Cili është fotografi që e ka bërë foto? Sony Kjell. Sony. Sony, nëse në ndjek, love you. Është punuar, nuk e di a njifeni me Sony. Sony është fotograf, Miki Hershëm i imin, ndërko ka fotografuar dhe a i si Euroland, fytyrat më të njohura dhe portretet më të bukura shqiptare. Dhe ka realizuar foton, besoj që nuk ka Photoshop, sepse a Sony nuk e përdorë. Sony nuk është fotograf që i prek shumë modelet, nuk është shton shumë Photoshop, tjeshtë detaje... Se ndryshë do dhukrim gjitha një soj. Qëfar ka diçka që do t'a kishë ndruar me kohën e ditës dhe të Julietës? Këto letrat e dashuris që i shkruanin njëri tjetri, gjithë ne nuk e kemi, këtë doja. Që t'a kishë, a? Do të të qitërsim, pa fajtësina se kohë. Mënyra se si e tonë, një stili e tesës, të i më i ljumë të njërës më të ljumë tërë. Shumë të bukur kjo.
Da kanë zili, që po ta. Çfarë do t'i merje kohës vajzave? Nuk e di, përveç rinis, që tisha më e re, tjetër gjë s'doja, me thonë drejtën. Po, nuk dashke gjë hiç ti. Se që tisha më, ja dita do kthem, që tisha më e re, bi që të kërkoje të gjithë gjërat e këtyre. Do me thënë ti kërkove kryesore fare që ti përmbledh të gjitha. Dita, çfarë do t'i merje? Unë do t'i merja lirin. Mënyrën e veshjes, jo ekstravagante, do me thënë si të shojim rëndom në përrug. Të paktën, ke shumë lloj shmëri. Ke mundësi zgjedhje. Ke mundësi zgjedhje. Landi, çfarë do t'i merje këtyre çunave të rinj sot? Jo, që s'di të gjuaj në përrug. Mua më kënaqen vajzat me fjalë që pas kanë etik, ose duan etik, ato gjërat e mira që kishim ne. Dhe kështu është e mira fare, për shkak ato të mira që kemi pasur ne, me të mirat që kanë këto sot. E mira që kanë këto janë të lira. Ti bashkosh bashkë, ajo do ishte më universalja më e mira. Lirin, ne se kishim liri, po brenda sforcos, ne gjenim pak liri, gjenim pak bukuri. Dhe, si më thënë, nuk e di, këtyre i dridhet këmba, si që në dridheshe neve, apo anda pjesën e bukur të... Me syrin e fotografit, si do ma përshkruash një bukuri të atyre viteve me një bukuri të viteve aktuale? Ku ngjajnë dhe ku ndahen ato? E kam thënë dhe tjetër, për shkruar. Si që thëtë, ju e thëtë shumë mirë me fjellë, akua, ujë e sapu. Dhe këtë kishin të veçantën ato vajzat e asaj periudën me fjellë, që ishin të thjeshta, ishin të bukura dhe kishin veçantinë sot, ndërsa veçantinë, se cila ishte e veçantë, për shumë. Ndërsa sot, kjo që të dhëmë, pose kjo që nuk jam unë shumë dakord, për shumë, sepse sa po mbushin moshën e pjekurisë, bëjnë undën, vetullën, dhe her-her të duken si njësoj. Ndërsa atere... Sapo nuk ekziston, më të prezenton. Nuk ekziston. Dhe atere ishin të veçanta, se cila kishte hundën e vetë, vetullën e vetë, nuk po kalujem ke aroma me fjellë shumë. Edhe shtëpine vete kishin ato vite, tani përgjithsisht janë me qërale, andi. Ja, ishte brënda varfëris, ishte një loj, ose më mirë të themi që se cili lafderon atë rinin e vetë. Edhe sot ka vajza shumë të bukur, se ne më thonë po mirë, duke park të bukurin atyre viteve, pëse sot më kënë bukur, edhe sot janë shumë të bukur. Edhe sot janë shumë të bukur. Dikur, vajzat e bukura ishin në syrin e regjizorve të filmave. Di që shumë aktore, dhe me thënë, nuk kanë kryer një shkollë aktrimi, po ndërkohë i kanë parë regjizorët në rrugë, i kanë marrë dhe ato më tej kanë vijuar rrugën e tyre të aktrimit. Ti ke marrë pjesë në për disa filma, si të kanë përzjedhur? Kanë qenë role episodike, por të kanë përzjedhur? Role të vogla, po. Në qëfar filmash? Ka qenë filmi Koha e Largët, ka qenë filmi Skëter 23, dhe... Më duket me hapin e kohës. Me hapin e kohës. Me hapin e kohës. Episodet të vogla, po që mbaj mund më kanë zgjedhur në periudhën që kërceja në ansambël. Kjo është filmi Koha e Largët me Ndriçim Xhepa? Po, po. Ja të kje këtu. Hami vajza. E një e këtë vajzën këtu? Si të dukush ishte? Pa e lëbëria të rgjona i më shpirt. E kjo një studio. E njojte? Ti e? Po pra. E kemi studio. Dijo, të jafë jarën të dua, jafë për jafë në studio, nëse do kesh kënaj si të vish, je lezeti i pas ditës së sotme. Ju keni jetuar jashtë, apo gjithë më në Shqipëri? Këto. Dita, kanë qënë figura të televizionit asaj kohë që sillin modën, apo ju e gjenit në kanalet e huaja? E gjenim në kanalet e huaja, më shumë. Gjuri, si shikoni këto kanalet e huaja? Së kishit frikë se mos ju kapte sigurimi? Kishim, shumë. Kishim bërë një kanoqe, mund të ato kanoqe, kjo gjoja se nuk kishim antena lartë, edhe një lidhja aty me ato kanoqe, se si lidhnin a shumë, edhe shifrim ne në një italianin, kryesisht, për atë për këngët e atyre i paren e kishim këshu, që... Dilnim nga shkolla dhe me vrap të kapnim i paren, ishte në orë një ajo më duket, po.
Edhe i shifni ma shumë qep. Landi, vetëm italiani shifni me atë kanoqen, se kanë qenë dhe ca stacione tjera. Kanë qenë dhe këto me pullë kuqe, edhe këto ishi kolin. Po, jo, jo, ishin këto norba, qa ishin norba. Ja, u kap të kanoqe ato. Kanoqe, kanoqe. Kanoqe ishte shpikja më gjeniale asaj periude, e viteve të dhjetë. Dita thotë, po të kapnin ma të kanoqe, në thotë, aje burë. Jo, unë e kam edhe të fotografuara dhe e ruaj, sepse është nga gjërat me vlerë, me fele, është kanoqe, të moskeç, kanoqe, më shpi, është ne me atë, nuk është puna se umësuan, po jo u civilizuan, po ajo ishte pengjere për të parë, kanoqe ishte... Shikonim, vajzat... Dilin edhe nga... Nuk e di, shishin atëre që mereshin me këto të lagjes. Dilin edhe shikonin nga ishte këtyr antena. Nga fuqish me lagjes. Nga italiani, nga Jugoslavi. Dhe kjo ndrojështë gjdo natë, për shumë, ndrojë. Me litë takë e ndrojë antena. Dijone? Për dushet, për të larë një. Për si lashit? Dijoni vajzat? Jashtë. Më ka thënë mami që jashtë. Jo, jashtë po lashtë, brënda. Si kishtë kësajuar ato dushe? Si, si kishtë kësajuar dushe? Me vajgurit, dushe me vajgurit. A dhe bënd të zhurë. Para vajgurit ka qënë kanoqëja. Jo, e kishtë brënda, dushe? Ka qënë njërë kanoqëja. Brënda në përshtëpinë. Shqo, ta një brënda se në natyrë nuk janë lajë. Në kanë kryuar atë, se ka shumë shpi që... E kanë banjë një jashtë, e përshpi private. Jo, këto janë larë brënda. Kanë jetuar në apartament. Plus që lashin në dushe me vajguri, po dhe lavatriqen... S'kishin fare. Lavatriqa për ta nuk eksiston, të apo jo? S'kishin e dorë. Dhe dushi më falë me vajguri erdi vonë, sepse ngrofni mujin në të nxerë dhe lashin me kanoqët. Po ka qurella, si vënit ka qurella? Atër e tharë se nuk ishta. Sarë se flokës. Po si a bënit? Thaj me peshirë, ose ke soba. Ke soba? Ke soba me dru. Ke soba. Unë kur kam sjell një tharë se nga jashtë, si urqë sola. Shpëtimin e jetës. E kuptoni tani se në qëfar epoke jetoni? Do me thënë, si do ja bënit ju nëse nuk do kishtë një tharë se flokës? Nuk do dilim nga shpia. Orë dra. Që se dalim edhe kështu së të mi kompleksi. Dalim edhe kështu. Po nëse ti do jetoje vetëm, nuk do kishe një lavatriqe në shtëpi, si do ja bëja? Do ja një me dorë, që të dojë. Ta me ndoshë fshatë herë dhe kam pasur më të vështirë. Së pjesën e ujtë, banjove, të lavatriqes. Po, fshatë herë dhe kam pasur më të vështirë. Kështu kam gjuar nga prindrit. Më thënë... Fshatrat kanë qenë akoma, po, dhe ujnë në mërni nga... Ujnë në pusë, në largë. Po, po, sa të bukura kanë qënë vajzat e fshatit. E vërte. Në mbushin ujë. Në burime. Do më thonë për vajza, sot, cilat janë ato figura që ju sillin tendenciu? Do me thonë, ju ku bazoni, kur doni të tjafroni ndo një personajë publik në stil, në veshje, në... Nuk është do më të shmërishë e nevojshme të shikosh modelit e famshme, se këshu. Ka plot vajzat e talentuar, a ishë... din të pozojnë bukur, e të regojnë atë bukurin e tyre naturale, dhe inspirohesh, pëse jo? Nga, bajdo. Në shumë këto blogeret e veshjeve të modës, Sara Berisha, Kaisley, këto fokusohen më shumë që ndjekin këtë gjatë tendensat e reja të modës. Edhe ndjekim, marim dhe një shembul. Qartë. Gjulli, Kim Kardashian, këta e shikojnë si perëndi brezi i të rinjve të sotëm, i ndjekin familjen e tyre. Si të duhen ato format e këtyre vajzave të reja tani të egzageruara shumë? Kendo një mesaj për t'i dhënë brezi të rinjve sotë? Me thëmë të drejton mua, unë e shikoj dhe me, do me thëmë për të familjen e këtyre Kardashianve, por përveç atyre formave që mund të ketë, nuk më duket në një për të bërë gjitha të bujt madhe. Në një model për të ndjekur, thua? Në një model për të ndjekur, jo, nuk më duket, nuk di. Êshtë këtër model për të ndjekur? Êshtë këtër model për të ndjekur, pëse? Êshtë këtër, sepse shumë pak kategori vajzash e ruajnë atë bukurinë e tyre naturale. Janë munduar, shumë e vajza janë munduar të arrijnë atë perfekcionin që nuk është, edhe e te kalojnë atë bukurin, naturalitetin, tipari që i karakterizon, mundohen të bëhen, po thaj se gjitha njësoj. Landi, dikur vajzat e bukura të asaj kohë, flasin për vitet e 10, kishin model artiste me emër,
artiste të mrekullueshme që ishin dhe të bukura ndërkohë. Kurse sot brezi i sotëm nuk ka artistin si model, ka atë çfarë i jep artistin në mënyrën se si vishen ose se si krijet. Po, edhe kodon format e trupit si shtat jo me fjalë. Mendon nuk e vlerësojnë si artist, po e vlerësojnë për atë çfarë ai paraqet në momentin që del në televizor. Po. Kjo është mbase diferenca që e thata edhe juve në fjalë. E këtyre me tonat, për shkak se ne nuk shikonim thjesht bukurinë, po edhe brëndin. Ëh? Pavarësisht se Rafaela Kara ishte pak a shumë me flokët shumë, por ishte edhe artiste e kompletuar, ishte edhe kështu që edhe brëndia, dhe kudum, kjo më pëlqen tek vajzat, për shkak që prap janë kritizere të këtyre sforcimeve ose të, ëh? Dhe për mendimin tim më mirë se sa të bëhesh e bukur ose të, ëh? Të jetosh bukur. Këto të parëna veçojnë nga njëra tjetra. Landi, kush është një grua ose vajz e ditëve të sotme që mund të tërheqë vëmendjen tuaj dhe të thuash po, kjo është një bukurie e ujë dhe sapun. E ditëve të sotme flas. Që do doje edhe pse jo ta fotografoja. Jo, sa pa herë për shkak nga Amerika një gazetare Zërit Amerikës, Laura Kondi, dhe kishte qef të fotografoheshe. Me fjalla dhe ajo është në mosh, ka dalë pension më duket, dhe unë e vlerësoj këtë, sepse femra gjithmonë duhet fotografohet, jo vetëm kur është ere, por edhe në një mosh. Në të gjithë etapat e jetës. Në të gjithë etapat është mirë. Se është bukur gjithmonë, themena. Është e bukur gjithmonë, dhe është mirë ta ketë, dhe mua mu bë qefi. Me fjalla, unë kisha qenë njerë ke Zëri Amerikës, kur kisha bërë një cikl fotografisht. Vjen Laura nga Amerika dhe thot, a mund të bëjmë disa fotografi, një feshim betëm kështu, online, kur i thot. Dhe kjo është e bukura që e fotografoj me qef, nuk është se. Nësta sa më thangë të vajzat, o, që ke fotografa mundem, po i thashun, tamam, këtë pjesën unë e kam lënë të vajzave të bukura, sepse do impenjim. Nuk është se si fotografoj, po do impenjim. Nuk mund të ngresh dorën të fotografosh, do impenjim, do që të merresh me. Dhe, se di, kjo bukuria ngelet bukurimi, fele, duhet fotografuar. Si ke qenë njëri, Roland? Kisha lezet, më kujtë më të shikë? Kisha lezet, ha? Hajde shohim një Rolandin si ka qenë njëri. Vërtet pas ke pasur lezet, o, Roland. Me kostumin e Tironës, më zgaboj? Po. Qënë Tironë, ha? Qënë Tironë, po, jo i Ramun në Tiranë, i ardhur. Nga Korça në vitet 50, që po gjithsesi, këshu në thonë, ose këshu vendosën e i lagje Tiranësish edhe, po mirë që i kam këtu. Në qëfar moshe e këtu? Po, unë këtu duhet t'jem ke 28, në base, jo shumë mirë. Këtu sa këshën filluar ato gjirot në, apo jo, këshën filluar? Jo, se di, jam veshur edhe si rasisme, më duket se vesha disa. Fotografova disa të këngëtarë këshu me kostume, e thashtë ata veshë edhe unë këte, si e thonë këse, gjokën, si e thonë këse, me qelesha, dhe këshu si rastësishtë, nuk është, po fotografoja e një grupë të muzikës populore, dhe rastësishtë u bëke foto, po nuk duke më keqë këshu. Gjithë dhe i qunë, alamet qunë, 2 metra, 2 metra. Busjeshen për, a? Dhe ambët? A, qeleshe? Dita. Pra të ko shumë bukur. Urdo? Që lesha e shkon, pra të ko. Pra të tani nuk e përdorin. Pra të ko. Jo, dhe tani, po të shosh repera, kanë repera që e përdorin dhe kur performojnë. Kështu që lesha dhe kostumet komtare nuk dalin kur nga moda. Mund t'i kombinosh me qëfar të lojgje. Mjafton t'jesht kesh pak stile dhe di se ku ta vendosës që leshen. Për shumë, ullëson një fotografi ytë, do kështë e bërë qudira në një foto me që lesha. Dita, mos ndoshta vajzat sot e kanë humbur atë delikatesën e tyre, qoftë edhe mënyrën se si vishen ose si sillen? Më tepër e kam ke sjellja, që e kanë humbur komplet delikatesën. Më thënë, me çdo gjë rrugës, me fjalorë, që mos më duket normal, gjë që ne as bëj fjalë. Se çonit në përmendë? Kur? Ka të drejtë, Dita? Ka të drejtë. Ne jemi vajzat të kësaj moshe, të këtij brezi, dhe kur dëgjojmë më të rritur që kanë këtë mendim për vajzat e sotshme, me të drejtën na vjen pa keq se nuk është shumë e hijshme që për një vajzë të ketë fjalorë ose sjellje në atë mënyrë, po që kanë ndryshuar kohët, edhe sjellja, edhe veshja, më shumë tek veshja që është
Ky stili baggy jeans që vishen me të gjëra edhe jetoj më shumë drejt kësaj femrës së pavarur, së të lirë. Ky impakt e karakteri i djemve, i mashkullit. Si e mendon? Tregon shumë pavarësi, don të tregon shumë pavarësi. Një gjë, pavarësitë e shumica e vajzave në përditshmëri vishen sportive, sepse ndihen më rehat me sportivet, por që shumica kanë dalë nga ajo feminaliteti, disa e kanë ruajtur. Varet dhe tipi këto. Por ju kam një pyetje tjetër. Ju dëshironi t'ju quajnë që jeni të bukura apo jeni të mençura? Për të dyja e kam. Bukuria është fat. Se mençuria? Jo, unë them mençuria është fat. Unë them që inteligjenca e një vajze dhe zgjuarësia është fat me përmendimin tim. Bukuria nuk e di nëse është zgjuarësia fat. Inteligjenca? Mendoj që pavarësisht se robi mëson me kalimin e kohës, ti je një person inteligjent, është më shumë fat në të sotshme, krahas me thjesht pamjen e bukur paraqitjen e parë. Për inteligjencë duhet punosh, po, patjetër. Duhet punosh me kohën, po jo çdo person është inteligjent ose mund të bëhet inteligjent. Po të lindur. Po të lindur. Po të lindur, por që po të punosh. Pjesës e bukurës me këto operacione, me të gjërat, çdo kush mund të bëhet, se mund të jeshe bukur, po në momentin që ti hap gojën, po pikërisht. Humbet komplet bukuria. Mendoj Rozi, prandaj do të ftoj juve gjithmonë me fjalë sepse për mençurinë më tepër se sa për bukurinë. Dhe mua më pëlqen mençuria e vajzave, sa janë shumë të bukura, po më tepër më pëlqen mençuria e tyre. Julie, si me ndonë, moj Juliet e bukur Juliet, kushta ka vën emrin Julieta? Në fakt, ma ka vën emrin Minusja e Daje, si ka qënë rusë. Urdo, edhe emrin atë ko rusë. Nuk të nëzorën probleme mamas, nuk i nëzorën probleme ku shkoj për të të regjistruar? Nuk i nëzorën, së më ka thënë gjë. Së ka thënë sërë. Julieta ishte emrin që përdoreshe. Julieta përdoren atë ko. Edhe motra ime, kështu e ka emrin përdoren. Mban një emër shumë të bukur dhe jep bukuri shumë paraqitja jote emrit tënd. Emri të shkon edhe me kohë ose bëhesh si. Është një emër që nuk del kur nga moda. Po, ashtu. Gjatë me Julietën. Me Julietën. Përveç se me Marcella Bello, ne kemi mbaruar minutazhin për sot. Unë ju falenderoj sepse të them të drejtën kisha dëshirë të më rikthenim pas në kohë, kur unë kam qënë një fmi dhe shikoja me ëndje këngëtarët në televizionet shqiptare, shikoja ditën, Julietën e shumë, po sigurisht dhe nëna tona, të cilat ishin të bukura ujë dhe sapun, por nuk do të lëmë papërmendur dhe bukuritë e sotme, të them të drejtën që kur i shikon, si që janë të gëvajzat e sotme këtu, të marim frymën. Faleminderit që ishit me mua sot në një gotë roze, shijojeni deri në ditën e fundit bukurin tuaj. Kalofshi bukur e dini që ju kam zemër, miru pafshim. Një gotë roze, të pim një gotë roze. Një gotë roze. Një gotë roze. Dy gotë roze. Një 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 gotë roze. Me Roza Merati. Shvert